بسم الله الرحمن الرحيم. Gjamatin nderuar. Muslimani mundohet vazhdimisht të arrijë kënaqësinë e Allahut. Qëllimi kryesor i punëve të tij, i fjalëve të tij, i jetës së tij në përgjithësi është që ta arrijë ta kënaqë Allahun, Zotin e tij. Të gjithë kemi këtë synim që t'i arrijmë shpërblimet e Allahut në dynja dhe xhennetet e tij në ahiret. Mirë po, kjo nuk mund të arrihet vetëm se nëse veprat tona, adhurimet tona, jetën tonë e bëjmë për Allah. Veprat tona, fjalët tona, çdo lëvizje që ta bëjmë, duhet ta bëjmë sinqerisht për Allah. Nëse diçka nga veprat tona i bëjmë që të na shohin njerëzit, dijeni, të jeni të sigurt se ajo vepër do të bëhet pluhur edhe hi ditën e Kiametit. Pra atë vepër të mirë që e bëjmë, themi se po e bëjmë për Allah. Mirë po, e përzijim pak me syefaqësi, me shirk të msheft, ajo vepër, kur del para Allahut Azza wa Jall, edhe nëse është e madhe sa kodrat, do të bëhet pluhur edhe hi para Allahut. Pa ajo punë nuk ka vlerë. Vepra që tjetë e pranuar tek Allahu, do tjetë e pastër dhe e qiltër nga shirku dhe syefaqësia. Sot do të flasim diçka rreth syefaqësisë. Këtë fjalë të gjithë e kuptojnë, po inshallah do t'i përmendim disa fjalë të dietarëve që janë munduar me shpjeguar ma qartë edhe ma prerë. Syefaqësia është e kundërta e sinqeritetit. Kur ta bëjmë një punë sinqerisht për Allahun, do të thonë nuk i japim rëndësi neve të tjerëve a na shohin, a nuk na shohin. A dëgjojnë për ne, apo nuk dëgjojnë. A na lavdrojnë, apo nuk na lavdrojnë. Pse? Se këtë e bën për Allah. E nëse e bën për të tjerët, e bën që të flasin të tjerët, që të lavdrojnë të tjerët, që të ndëgjojnë se ti e duke bën këtë punë apo atë punë. Ibn Hajeri rahimahullah thot, syefaqësi do të thotë ta bësh një vepër të mirë, një adhurim, që të shohin njerëzit dhe të flasin për ty. Shumë thjesht. Ibn Rajab al-Hanbali, një prej ulemave të mëdhenj, thellohet edhe më shumë, edhe e shpjegon diçka pak më ndryshe. Thot, një njeri i cili e nënshmon veten e tij, që të tjerët të thonë se filoni që ka modest, edhe kjo konsiderohet syefaqësi. Jo vetëm që të shtirësh se nuk e bën punë të mira para njerëzve, që konsiderohet syefaqësi, po edhe nëse e nënshmon veten, që të thojnë të tjerët se qenë ka modest dhe i thjesht, edhe kjo konsiderohet syefaqësi. Allahu Azza wa Jall thot, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. E kush shpreson takimin me Zotin e tij, kush shpreson se do ta takoj Allahun Azza wa Jall, le të bëjë vepra të mira. E në adhurimin ndaj tij, ndaj Zotit të tij, mos ta përzijej askënd. Pra në adhurim, kur ta bëjmë ndaj adhurimit që bëjmë ndaj Allahut, mos ta përzijmë askënd, po ta bëjmë 100% për Allahun e madhëruar.
Veprat tona duhet t'ja kushtojmë vetëm Allahut dhe atë në përputhshmëri të plot me sunetin e pejgamberit alayhis salam. Ajeti që e përmendëm na mëson bazën kryesore të kësaj feje. Ajo është sinqeriteti në adhurim, duke mos i bërë shirk dhe syfaqësi dhe largimin nga çdo lloj shirkut i vogël apo i madh, i hapur apo i fshehtë. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, ka thënë Allahu i madhruar, pra është hadith qudsi, ana aghna ash-shuraka'i 'an ash-shirk man 'amila 'amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirka. Unë nuk kam nevojë, thot Allahu, unë nuk kam nevojë për një vepër që më keni shoqëruar me dikë tjetër. Pra që e bën një vepër për Allahun dhe ke dëshirë që të shohin njerëzit, Allahu azza wa jalla thot nuk kam nevojë për këtë adhurim. Nuk kam nevojë për këtë punë. Kush kryen një vepër dhe shoqëron me të dhe shoqëron me të me mua dikë tjetër, unë e lë atë dhe shirkun e tij. Allahu azza wa jalla nuk ka nevojë për adhurimet tona. Ja ejuhan nas, antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwa al-ghaniyyu al-hamid, in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. O ju njerëz, Allahu azza wa jalla në surën Fatir thot, o ju njerëz, ju të gjithë jeni të nevojshëm për Allahun. Allahu është i panevojshmi, nuk ka nevojë për askënd. Ai është i pasuri dhe i lartësuari. Nëse dëshiron t'ju shlyj nga fytyra e tokës dhe të kishte ardhur me një krijesë tjetër, do ta kishte bërë këtë edhe nuk është e vështirë për ta. Ne kemi nevojë për Allahun. Ai nuk ka nevojë për ne. Ne veprat që t'i bëjmë duhet t'i bëjmë sinqerisht për ata. Mos t'i bëjmë për njerëzit, për fjalët e njerëzve. Nëse e bëjmë këtë, nëse e bëjmë për Allahun, Allahu azza wa jall kënaqet dhe do të na kënaqë neve. Të gjithë keni ndëgjuar për Dejjalin. Dhe inshallah në një nga hutbet e ardhshme do të flasim, do ta bëjmë një hutbë vetëm për fitnen e tij. Pra është një sprovë e madhe për besimtarët. Një sprovë që gjithë pejgamberët e Allahut kanë bërë dua që mos ta takojnë atë. Pejgamberi alayhis salatu wasalam na ka mësuar një dua specifike që duhet ta themi në çdo namaz para selamit, që Allahu na ruaj nga fitnja, nga sprova e Dejjalit. Mirë po, një ditë i çudit sahabët kur ju thot, është një vepër që është më e rrezikshme për ju se sa edhe Dejjali. Subhanallah. Çfarë vepër që ka? E shënon Imam Ahmedi në musnedin e tij nga Ebu Sa'id al-Khudri, ta ndëgjojmë hadithin. Ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min al-Masih ad-Dajjal? Qalu la ya Rasul Allah. A doni t'u tregoj për diçka që frigohem për ju, më shumë se sa që frigohem për ju për Dejjalin? Sahabët thanë, na tregoja Rasulullah. Gjithë e kanë ditë se Dejjali është sprova më e madhe për besimtarët. Pejgamberi alayhis salatu wassalam thotë, "Ash-shirkul khafi. Yaqumu ar-rajulu fayusalli fayuzayyinu salatahu lima yara min nadhari an-nas." Shirku i fshehtë. Apo puna që bëhet të të shohin të tjerët. Kjo është më e rrezikshme, sepse kjo e azgjëson punën. Ti bën namaz, bën haxh, agjerim, bën punë të mëdha të jetën. Mirë po, kur të kanë përmend, kur të kanë lavdëruar, apo e ke bë
që të lavdrojnë edhe njerëzit, që thonë, shiqone filanin sa i rregullt është në xhami, shiqone filanin se sa bukur e bon namazin, shiqone filanin se sa jep, sa ndihmon e kështu me radhë. Edhe pejgamberi alayhis salam e cekën vetë një shembull, thotë ngrihet njeriu për t'u falë dhe zbukuron namazin sepse të tjerët janë duke e parë atë. Pra, kjo është syefaqësia me i bë vepra për me të pa të tjerët. Allahu nuk e do këtë vepër. Allahu nuk e pranon këtë vepër. Allahu nuk ka nevojë për veprën tënde që po e njollos me syefaqësi. Allahu na ruajt nga syefaqësia. Ali radiallahu anhu na tregon 3 shenja të njerëzve të cilët i bëjnë punët për syefaqe. Nëse ndonjëri prej nesh ka diçka nga kjo, duhet të pendohet dhe duhet ta përmirësoj vetëm ai. E para, thot, priton kur është vetëm. I vjen vullneti kur është me të tjerë. Pra kur është puna për një punë të mirë me bën, nëse është vetëm, nuk e bën. Ose e bën me një pritesë të madhe. Ndërsa kur është me të tjerët, ti thosh, mashallah. Nëse është kështu, kjo është një shenjë e syefaqësisë. E dyta, i shton të mirat kur e lavdrojnë të tjerët. Dhe i pakson të mirat kur nuk e lavdrojnë të tjerët. Bën një punë, pa e marrë parasysh se çfarë është ajo punë, nëse ndëgjon që e lavdrojnë të tjerët, kënaqet. Nëse nuk e lavdrojnë, nuk arrin lavdata deri te ky, apo nuk e lavdrojnë, atëherë ky ftohet edhe nuk i bën ato vepra. Pra aty shihet se nuk e ka për Allahun sinqerisht. Syefaqësia është sëmundje e rrezikshme e zemrës. Për ato të parët dhe të mëdhenjt e këtij ummeti kanë pas frikë nga ajo dhe rregullisht e kanë kontrolluar zemrën, mos kanë diçka nga ajo në të. Omer ibn Abdulazizi rahimahullah, kur e bënte ndonjë fjalim, edhe fliste bukur dhe me radhë, e ndalte ndonjë fjalimin. Para se me kry meselën, para se me mbaru fjalimin, apo çka ka dash me thonë, unalke. Edhe e mbaron të bisedën. Po, edhe kur e shkruan të ndonjë letër, ndonjëherë e shishin, e mirte letrën, e griste edhe hufte. Thojke, Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi. O Allah, më ruaj nga sherri vetes time. Dhe më thonë, kur e bënte atë fjalimin e bukur, apo shkrimin e bukur, thojke, po më vjen, po më pëlqen vetja se sa mirë po flas, po më pëlqen vetja se sa mirë po shkruaj. Për mos më u prek nga kjo, e ndërpriste. Nuk ka qenë me rëndësi njerëzit a do të flasin mirë për të, apo do të flasin keq. Ai e ka pas hallin e vet, e ka pas dertin e vet, e ka pas gajlet që kur del para Allahut Azza wa Jall, mos t'i zhduken punat e mira. Imam Ahmedi rahimahullah thoshte, kam dëshirë të banoj me një lagje të largët të Mekkës, atje ku s'mjef kërkush, atje kur askush nuk ka dëgjuar për Imam Ahmedin, dikun larg, sepse thot, Allahu Azza wa Jall më ka sprovu me famë. I ka dal emri Imam Ahmedit, edhe ai këtë e ka konsideru si kur sprov. Edhe me të vërtet është sprov ajo për dikant që nuk di me kontrolu. Subhanallah, asnjëherë nuk e kam kërku famën, tjenë të njohur, po Allahu Azza wa Jall ka dhënë atë sa kanë qenë gjallë, po edhe mas vdekjes tyne, fama e tyne i kam rrit pikat më të larta. Allah i mëshiroft dhe me ta në xhennet me bashkoft. Ndodh ndonjëherë, ndonjë personi t'i ngritet fama
dhe njerëzit flasin mirë për ta, edhe pse ai nuk dëshiron. Pra ka dikush i del zani, pa ai veprat i ka sinqerisht për Allahun. Edhe kjo nuk i pengon atij. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Tilka ajilu bushra al-mu'min", atij ka ardhur myshdja si hariqi, lajmi i mirë edhe në dynja. Pra ka njerëz që janë sinqert, edhe lavdatat nuk e ndryshojnë atë, nuk e dëmtojnë atë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot: "Këtyre njerëzve ju ka ardhur shpërblimi në dynja para se më ardh në ahiret." Pra në ahiret do t'i vi, po Allahu Azza wa Jall ka dërgu shenja, mirëbesimin e njerëzve, mirë kuptimin e njerëzve, që të flasin mirë për ta edhe në dynja. Pa dyshim se smundja e syfarësisë ka nevojë për kurim, ka nevojë për shërim. Dhe kjo do të bëhet me një kujdes të madh. Do të jemi të kujdesshëm, do të japim rëndësi të madhe që ta shërojmë kush e ka. Do t'i përmendim me shpejtësi 4 pika. Përpjekja e vazhdueshme që ta përmirësoj veten e tij dhe ta largoj sa më shumë atë. Kjo është pika e parë. Mundohet përpiqet vazhdimisht që ta largoj syfarësinë. Sa që t'i paraqitet, ta largoj ata. Kur robi mundohet ta përmirësoj veten e tij dhe është i sinqert, Allahu do ta ndihmojë atë. Kur njeriu është i sinqert dhe do të përmirësohet, e lut Allahun Azza wa Jall, i bën sebepet, Allahu do ta ndihmojë atë. Thot Allahu në Kur'an: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ata të cilët përpiqen, mundohen për hir ton, për hir të Allahut, ne do ta orientojmë ata në rrugët për të ne. Ne do t'ja tregojmë atij rrugët që e çojnë në të mirë tek Allahu Azza wa Jall apo në xhenetin e Allahut. E dyta, duhet ta bëjmë një vepër të mirë, nëse nuk mundemi shumë, të paktën një vepër të mirë, dhe ajo le të mbetet sekret mes teje edhe Allahut. Mos ta dije askush atë. Ta di vetëm ti edhe Allahu Azza wa Jall. Që nëse vdesish dhe veprat tua të tjera zbehen, një pjesë e tyne zhdukët, bëhet hije pluhur, të paktën një vepër dhe tjetë e madhe apo e vogël, ta bësh për Allahun Azza wa Jall, sepse ajo mundet me të shpëtuar ditën e Kiametit. Imam Shafiu rahimahullah thot: secili njeri duhet ta ketë një vepër të mirë të fshehtë, që e di vetëm ai dhe Allahu, sepse veprat që i shihen ka rrezik që edhe ta humbin vlerën e tyre. E treta, përkujtimi i vdekjes. Kur bësh punë të mira, bëne për Allahun. Para se me bë, kujtoje vdekjen. Përkujtoje varrin. Përkujtoje ditën e Kiametit dhe trishtimet se çka do të ndodhë ditën e Kiametit. Dhe mendoje se atë ditë vetëm vepra e sinqert mund të shpëtoj. Pra veprat që i ke bën dhe i ke bën dhe për diçka tjetër, ato do të zhduken. Mendoje këtë, se kur dalish para Allahu ditën e Kiametit, vetëm atë që ke bën sinqerisht për atë, vetëm ajo do të ndihmojë dhe do të shpëtoj. E katërta, ta lutim Allahun vazhdimisht të na ruaj nga syfarësia apo shirku i fshehtë. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na mëson se si të lutemi në shumë hadithe. Na mëson edhe duan se si të lutemi. Në një hadith thot: "Qulu", thoni: "Allahumma inna na'udhu bika min an ushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu." Thoni: "O Allah, kërkojmë mbrojtjen tënde nga shirku që mund ta bëjmë me vetëdije dhe kërkojmë falje, o Allah, nga shirku që mund ta bëjmë pa vetëdije." E lutem Allahun Azza wa Jall të na ruaj nga shirku i madh dhe i vogël.
E lusë Allahun Azza wa Jall të na ruaj nga shirku I hapur dhe I fsheft. E lusë Allahun Azza wa Jall të na ruaj nga syfarësia në fjalë dhe në vepra. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي